mua tatim taksat, si unë shëqore dhe instati. Qo se të të rja, kërë gjëtë dhanat, rëgullohet e qështi, këtë fjesht, pa inteligenza artificiale. Mua më duket më shumë, si kur kemi akoma ca lek për të dhenë, do bëjmë një tender, po vinë fushat elektorale, na duen ca lek në qarkullim. Fjesht qështje politike. Unë përshikoj më shumë se qështje politike. Me qaj, shumë shkurt se do galojmë të tema e fundi pastaj, po kjo që tha Eliza për bërën lajmë, ra, qeveria me ndonë të asilë të në përmjet një grupit madhë pune dhe mendimën e asaj që quhet rëndom tash me inteligencë artificiale. Të bindë kjo gjë apo jo? Më bindë absolutisht, më bindë, sepse inteligencët artificiale du të njofim që do të thotë. Do të thotë që në qofë se sot punën e bëjnë disa njerës, ndërtojnë politika disa njerës, mbushin disa njerës tabelat, interpretojnë tabelat dhe pastaj i orientojnë goditje në mënyrë selektive, inteligenca bën të njëjtën gjë, por e ftohtë. Po? Pra bën të njëjtën gjë që bën njerëzit, por pyetja është nga studet ku do të gjejnë të dhënat? Inteligjencës e cila në mënyrë të ftohtë vendos pikën e kuqe aty ku është risku. Dhe kjo është inteligjenca artificiale, ta kuptojmë njerë. Nuk është inteligjenca artificiale që do na vinë nga Amerika këtu dhe do na bëjë shkencën këtu. Databazin që ekziston sot, edhe Edi tha një gjë. Po nuk është real, zoti më, është një databaz një databazë që ka mungesa, nuk është real ajo lloj databaze. Unë dakord jam me ju. Aty ka dhe algoritme në ato databazë. Ka sistemi aktual tatimor, po nuk e di. Nuk e di sa ta zonuari. Sistemi aktual tatimor, si do të bëjmë inteligjenca jashtë bankës? Po do raport apo jo? Ai është 2000 lekë zarf. Çfarë do bëjmë? Do të thotë xhori databazë. Do të them çfarë është elementi i ri. Po më çaj. Jo s'ka që s'po të ndërpret njëri, po bëjmë debat. Po. Mirë, po se jam në... Se po t'i gjatë tje unë, e bëja unë debatë. Oke. Kani, të tini një gjë. Zhvillimi turizmit, të dy vitë, ka prodhuar të ardhur jo të vogla. Dhe një gjë, kryeministri nuk ka problem që në njërë demagogjike, nuk ka fare problem, edhe sidomos tani për fushate, të hapë thesin edhe të bëjë këtë demagogjin e lekve të mëdhaja. Kryeministri mirë, dhe është ai cili është i përgjeshëm për mekanizmin. Dhe ka një vërtet të madhe që Rama nuk po bie në euforinë e lekëve që ka për të hedhur në popull, edhe ato përqindje që thonë juve. 70.000 dhe 100.000 e Rama, sa ka problem se i ka lekët. Po. Sepse performoi jashtëzakonisht mirë turizmi këtë vit. Por mekanizmi është në krizë. Dhe ajo që Rama dha alarmin ishte mekanizmi është në krizë dhe e ekstremizoi qendrimin, gjë që unë nuk jam dakord. Por gjatë debatit që u bë tani, ka pa dy momente që ishin shumë interesante dhe që normalisht unë duke u marrë me njerëz, duke qenë punë dhënës, më sensibilizuan ajo që me të drejtë tha Edi. Në këtë moment që flasim, në kushtet edhe të mungesës punës, po dhe në kushtet ender gjesimit të punëmarrësit, punëmarrësi po kërkon rrogë reale sepse po interesohet për të nesërmen e tij dalën në pension. Pra punëmarrësi ka filluar në mënyrë të ndërgjeshme t'i kërkoj punë dhënësit, rrogë reale dhe pagimin e sigurimeve. Kjo është pozitive dhe jo vetëm është rritur.